na tej. To no, pan. Tu jest patwa, to. I po mregu on chciał pan. I tak, jeszcze mam bukur ze mną. Gdzie ci to rynie dane? I się syzat? Ja, po masul. Masul. Po, wy dhe njerë si që kisha. Ogrit, po do jepesh në Tiranë më shnat. Ogrit, po na edhe bine në ogritam. Shumë mirë. Tashi, nxjerr turinën ha. Ajo ka një motiv shumë për të ardhur. Ha, fetani, i qesë shumë. I qesë shumë, po ja mos e ul kokën, se pa ulë kokën duket sikur. Po se nxjerr turinën. Sikur jeni, sikur gjeni jemi ja, kështu. Opa, e shtop këtu ti. Hop. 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 Shumë mirë.